Të jemi të paktën një minutë në ditë, falënderues që jemi gjallë tek e fundit. Ose kjo marrim frym. Po pra që jemi gjallë. Që fryma që ikën kthehet prapë. Mhm, që ikën. Pra, kishte shumë rëndësi postura, no? Po, që të drejtohemi. Po, të ketë trupi drejt. Mm-hmm. Po. Ndoshta nëpërmjet arsye pse mbyllen syt kur don të përqendrohesh, është totalisht instinktive dhe kjo ndodh edhe në këtë rast, sepse thjesht përqendrohesh. Tamam, i kthen syt drejt vetes. Në momentin që bëhet frymarrje diafragmatike është thjesht kaq. Kur merr frym, i lëshon muskujt e barkut, nuk merr frym me krahror, që është frymarrja jonë e zakonshme e përditshme, por merr frym me bark quhet. Merr frym dhe fryhet barku. Këtu e ke, po. Mm-hmm. Dhe kur nxjerr frymën, barku futet brenda. Perfekt. Krahrori nuk lëviz fare. Dhe eksaktisht kjo ndodh. Çfarë tha Lea më përpara? Nervi vagus është një nga nervat kryesor të sistemit parasimpatik nervor, i cili është përgjegjës për mbajtjen në rregull të trupit tonë. Për shembull, kur flem gjumë, asgjë brenda trupit nuk ndalon, funksionon normalisht. Dhe është ky një nga nervat përgjegjës, si sikur të gjithë sistemi autonom. Këtë sikur duhet jemi të kontrolluar. Është thjesht. Frymarrja është bëhet e pavullnetshme, pra ti nuk mendon kur merr frym. Ndodh thjesht, ndodh barkun, kurse meshkujt e kanë dhe më kollaj kur i vënë duart këtu e kanë edhe e marrin me bark. Është më kollaj, të gjitha gjërat më kollaj ata. Jo, kanë pozicionin, jo se kanë, po pozicionin e tyre më të rehatshëm e kanë. Dhe prandaj ky është arsyeja kur i gjen meshkujt në këtë pozicion mund të kërkosh shumë gjëra se janë më të relaksuar. Faleminderit për këshillën. Një sekret që mësuam nga Fleura. Nga kjo nis, nga kjo tull e parë, po themi nisin të gjitha ushtrimet e tjera të jetës. Gjithçka është frymarrja. Edhe meditimi, edhe ushtrimet. Gjithçka është frymarrja. Kuptimi. Ajo që tha pak më parë Lea, që ndryshon jetën, ndryshon sepse në fakt me këtë, çdo kush nga ne ka një nivel të caktuar të intelektual, le të themi, dhe në mënyrë të caktuar të menduarit, sipas të cilit i shikon gjërat që gjithçka i ndodhin përreth tij. Ne jetojmë në të njëjtën botë, po shikojmë ndryshe. Dhe kjo sepse jemi të ndërtuar ndryshe, veçanërisht në pikpamjen intelektuale. Ndjesore dhe shpirtërore gjithashtu, padyshim. Veçanërisht këto. Dhe sipas fjalës yoga që do thotë unifikim, vetë fjala yoga do thotë bashkim, do thotë të bashkosh aspektin mendor, fizik dhe atë shpirtëror. Dhe bashkimi këtyre të trejave vjen eksaktisht nëpërmjet ushtrimeve, meditimit dhe frymarrjes. Dhe këto të treja bashkohen bëjnë pjesë e filozofisë së jogës. Dhe arsyeja pse të ndryshon jeta është sepse nëpërmjet meditimit dhe ushtrimeve thjesht arrihet, dhe kjo në bazë filozofisë së jogës, rritet energjia e trupit, ajo që quhet prana, që është ose si më thon, energjia bazë vitale që bën të mundur të lindë çdo gjë dhe të funksionojë në mënyrë harmonike, thjesht vibron pak ndryshe. Edhe ne e shohim botën në sajt asaj që ne projektojmë. Nëse ne mendojmë ndryshe, atëherë do projektojmë një botë tjetër dhe prandaj ajo ndryshon. Prandaj gjithçka nis nga vetja. Të njëjtën gjë mund ta bëjnë. Këtë mund ta bëjnë edhe njerëzit që janë në fitness, crossfitin, ata që bëjnë hiking, që ngjisin malet, që ecin, pra përqendrimi te vetja, te frymarrja është shumë normale, mund t'i ndihmojë ata. Domthonë duket si teknika që mund përshtaten dhe të jenë baza pastaj për gjitha disiplinat, edhe për jetën e përditshme. Tek e fundit. Shumë e thjeshtë. Normalisht. Edhe në këto situata, besoj mund të ndihmojnë këto teknikat e jogës në tabelat e kam bërë, nuk e kam bërë që keni juve në duar. Në disa situata që duam t'ju avëm dhe dua përgjigjen nga të treja ju. Ti e di, Fleura. Okay. Zgjidhni të bëni yoga sa herë që keni një debat me partnerin për punët e shtëpisë. Nuk e kam bërë, thot Dea. Lea, nuk e kam bërë. Ti? Unë... Kam jetoj vetëm. Kam të tilla debate. Sa të punët e shtëpisë të shkreta të çmendin, kështu që domun duhet ky qetësim paraprak për ta bërë këtë gjë? Jo. Jo. Po si? Ja del. Thjesht kur e vendos që ke për ta bërë, thjesht të bën dhe kaq. Bie në paqe me atë gjë, e din që do ta bësh, merr kohën që të duhet, edhe nxiton pak ndonjëherë. Po nuk mendon që pse duhet jetë gjithmonë detyrë imja dhe partnerit jo? Jo. Nuk e mendon. Mirë, japim detyra të tjera partnerit. Japim detyra të tjera në momentin që do të gjendet me duart po, siç e di. Ti Lea? Nuk e di, po për mua yoga është një gjë shumë më e madhe, gati e shenjtë. Kështu që nuk e lidh dot me asnjë gjë konkrete, materiale të vogël. Sigurisht që sjell efekt në mënyra se si ndihesh, siç tha Dea, domethënë ndihesh më mirë, sigurisht jeta është më e bukur dhe gjithçka shpaloset ndryshe.
te njerëzit shef gjëra më të bukura, sepse në qofë se je i shëndetshëm fizikisht, ndihesh i fort, ndihesh i bukur, ndihesh seksi, edhe ajo që thamë trupi i bukur, s'ka rëndësi, çfarë do lloji motivi që kanë njerëzit që të vinë në yoga, është shumë mirë, sepse yoga është shumë më e madhe dhe më e plotë. Kështu që modelja që ju nxjini. Po thuaj se kur nuk dështon që mbasi ke praktikuar ose ke marr ose ke qenë në një klasë ose ke pasur një eksperiencë joge ndihesh 99% të rasteve do thoja gjithmonë më mirë. Situata e dytë. Keni marrë një pozicion provokues të jogas në plazh? Për shumë më mira e fotografia e modeles, ndoshta dhe mund, për të tërhequr vëmendjen e dikujt aty pranë. Si bëni ju të jogës, do jeni shumë, ça themi, jemi shumë të thjeshtë. Të tërhequr sepse jemi brenda vetes, ne nuk ka arsye pse duhet të tërheqim. Nuk intereson të profare bota, ai. Jemi edhe një çikun do rrymos. Ne kemi këtë fatkeqësi. Jo, se na mbyllun në vetë vetë, lutem, jam dakord. Po pëlqeu ajo shpreha që them publicitet, kush e di si dukemi ne, thë si ufo. Si ufo, rrëshëm, të që ditë shumë. Dukemi ndryshe, sikur ne nuk bëjmë jetë sociale, sikur ne nuk... Jo, ne gjitha i bëjmë, po i bëjmë në mënyrën tonë, pra rëndësishme është vetja. Pastaj pjesa tjetër, pra të gjithë këtë meditim, për shumë në qëse do dalë në mal, ka njerës, unë gjej një cep atje, dhe të ulem të meditoj, apo të bëj ushtrimet e mija. Ska arsye të tjerët se duhet më shikojnë, apo më ndjekin mua. Po, një nga aspektet e rëndësishme të jogës është nuk është kompetitive. Është thjeshtë për vete. Nuk është konkurusa. Pra nuk je në garë për shumë më atë kolegu mbash në palestër, kush e ka frumët e përmë. Pavarësisht se mund të duken thjesht fjalë, ndoshta në momentin që bashkëpisedon, por me të vërtet, ndryshimi ndodh atëherë kur e provon. Vetëm kur je në atë proces, ndërkohë që je duke i bërë ushtrim, duke u munduar me vetë vetën për të arritur, aha, po, mund të arrit të bëj edhe më mirë, dhe kur arrin në maksimumin të ndetemi, ajo është ndjesia më e madhe arritjes. Jo kur krahasohesh me dikë tjetër, por kur ti ndjen që ka arritur mirë me vetën tënde, akoma dhe më lartë. Dhe sa më shumë, sa më lartë të ngjitesh në këto nivele, pra nga fillestari me radhë, ti aq më shumë do të jesh i tërhequr, aq më shumë do të fokusohesh te vetja dhe ti jesh më larg njerëzve. Pra, nuk është fare publike pjesa tjetër. Ti do të kompeticioni është brenda vetes, në një lloj kuptimi me synime, është përmirësimi i vetes. Ti je sa më mirë me vetën. Synime çike vënë ti vetes. Jeni ndjerë të zhgënjyera nga praktikimi i jogas për një kohë të gjatë, pasi nuk keni parë asnjë rezultat në forma trupore. Jo. Asnjëherë. E kuptoj që unë dhënë zhgënjim. Nuk funksionoj sfidat me jo. Zhgënjimin e kam pësuar në momentin kur e lash. Aty pëstaj humba kontaktin, pra trupi shtu dhe shpirti këtu. Trupi dhe shpirti duhet jenë një. Unë atë moment e humba këtë ekuilibër, pra nuk isha me vetën time. Kërkoja trupin tim, kërkoja shtëpin time. Është yoga është si një histori dashurie që s'marën kur. Unë ta lësh për ca kohë, por është si një krimb që hynë brënda, për ato që e vlerësojnë, sigurisht edhe që e ndjejnë pak më ndryshe dhe vetëm thellohet dhe praktika ka nivele, mënyra se si ndjesh ka nivele, është absolutisht histori dashurie. Situata tjetër, keni shtyrë një takim të rëndësishëm me një mikesh, edhe pse se kishit takuar prej vitesh, vetëm për të mos humbur klasën e jogës. Shqyqyrë me në vëmë një e kamë. Ja, shikom se dalin pasaj ato fjalet që nuk jeni social. Shikom, ti do të kapesh. Por, jemi pak ndryshe, është e vërtet. Unë shkoj atje të ka klasa ose të ka i meditimi, që herën tjetër, pra të miken, t'jem më mirë. Po, pra të e pëmë gjithmonë, pra të e pëmë. Se dhe mikja apo njërzit që do më kontaktojnë, nuk do më kontaktojnë për mua, do më kontaktojnë dhe për vetën e tyre. Shtu që unë nga natyra ose ne që meremi me këtë loj fushë apo këtë loj dinamike, kemi prirjen të japim. Dhe zakonisht nuk japim në momentet kur nuk kemi mundësi të japim. Pra ndaj tërhiqemi, mbushemi dhe pastaj dalim prapë. Edhe duket si kur e keni gjithë kohës në vëmëndje dhe tjetrin. Pra se ti thua, dume që unë të japë duhet të mbushëm, pra duket si kur kujdesesh, duke kujdesesh për vetër si ti kujdesesh. Shumë të lartë atë njerëzit që mërën, sepse ti fillon djenë energjinë e personit tjetër. Ti e kuptonë sa do që personit të përpishe që është mirë, normalisht që s'ka, vibrimet janë aty dhe e ndjenë. Cila është situata që e ke bërë
Një takim për shumë që kujton që e ke shtyrë vetëm se kishe klasën e jogës. E bëjë gjithmonë, pa menduar, po, gjithmonë. Gjithmonë, e du ta bëje. Jam edhe në pozicion të tillë që më duhet që t'jem unë e përgjegjshme, po dhe për veten time pa hezitim, midis jetës dhe jogës, sepse joga nuk është qëllim vetvete, dhe në joga nuk shkojmë që dukemi bukur ose që të bëjmë këto pozat e jogës. Joga është joga dhe meditimi, qëllimi i praktikimit tyre është që të bëhet jeta më e mirë, që të vuajmë më pak, që të ndihemi më mirë, që të parandalojmë smundjet, që të ngelemi më të rinj për sa më gjatë, që të dukemi më bukur, që të ndihemi më intim me veten, edhe pastaj kuptohet edhe për tjerët. Ideja kur e ke bërë këtë? Po, e kam bërë kur kam qenë jashtë vitit me studime me një shoqen time. Po, domethënë i thash që nuk mund të ndos, po ja thash arsyen. Ja, dhe arsyen. Jo, po, nuk të mirë kuptoj. Po, natyrisht që po, nuk është se do kishte, domethënë thjesht do shkoja, nuk ishte zgjidhje tjetër, do shkoja në joga dhe do duhet ta pranonte. Nuk të mërzit. Po, nuk është se kjo na bën asocial, në fakt kjo është rregullator. Është thjesht një rregullator i jetës, edhe arsyeja pse shkon është sepse është, si më thën, ti shkon ke një mësim me veten. Ose pak nuk shoj konsideroj personalisht, ke një mësim me veten. Dhe kur mëson të tjerëve, yoga është akoma dhe më shumë mësimi. Yt i amplifikuar, sepse rritet përgjegjësia, gjërat që ti do të thuash është shumë të tjera. Po është rregullator, nuk është asocial. Përkundrazi, të bën duke rritur përqendrimin, aftësinë empatike, duke rritur intuitën, si thuhet shisa e gjashtë, bën të mundur që me të vërtetë jo të thjesht në asocial, por përkundrazi ti mirë kupton gjithçka që ndodh përreth, edhe thjesht e lë që të jetoj ashtu siç janë. Për shkak të studentët, për shkak të videon që kishin marrë tek ekskluzive, kur kemi bër një studim 4 ditor me meditim, ngriheshin që në ora 5:30. A ka mundësi me ngrit studentët në 5:30 të mëngjesit dhe në ora 6 ishin gati dhe u bën më social me njëri tjetrin dhe pasi kaluan ato 4 ditë, atëherë e kuptuan dhe e kërkonin. E kërkonin këtë pjesë. Aty u bën eksperiment edhe me frymarrjen, ata që përdorën më shumë frymarrjen kishin rezultate akoma më të larta në uljen e blood pressure të tensionit të gjakut. Dhe normalisht që nuk është kjo pjesa asociale. Njerëzit aty grupohen dhe energjia e grupit është shumë e fuqishme, sidomos kur jemi në të njëjtin vibe, pra në të njëjtin emocion, dhe po ti shikosh janë, ishte një eksperiencë mrekullueshme. Komunikim energjish. Komuniteti shumë i rëndësishëm se amplifikohet energjia. Dhe situata e fundit, vetëm për një çast, ke menduar të shpërngulesh në Bali, për t'ju përkushtuar seriozisht jogas duke lënë gjithçka ke patur në Shqipëri. Tani e kam bërë po jo Bali, po diku tjetër, për mua s'ka rëndësi Bali apo për mua ka rëndësi edhe në Shqipëri. E ke menduar që ta lësh gjithçka? Absolutisht, e kam menduar dhe në Shqipëri për shembull e ndjej që kam energji më të fortë ndoshta se Bali, se kam qenë në Tajland, Bali jo, po prapë energjia e maleve të Shqipërisë nuk ma zënëson asnjë gjë. Më thonë, unë jam miksaj, jam e çmendur për pjesën e energjisë të Shqipërisë. Po me qëfar do t'jetoje, po t'i lije gjithë të tjera dhe t'i përkushtoeshe meditimit, jogës? Jogës, meditimit, do meresh atje në fshat me njerëzit, do mësoja ca gjëra, ata do m'jepni në ushime, do gjendesh një mënyrë dhe do isha shumë happy. Po në fakt, është kjo një deduksion i gabuar që do të bëjmë që ti e mërzitur për shumë me disa... A, këtë ma thotin vla, motër, se ti do me u shkëput nga realiteti, edhe më tërheqë atje... Po mirë, mund të ishte edhe një moment të jetës që unë doja ta provoja dhe pastaj mund të vendosja që u mërzita po kthehem prapë në Tiranë. Nuk u mërzita, por i atje. Por ka një gjë, ne qenia njerëzore ka ardhur nga natyra. Kemi ardhur prej andej dhe andej do kthehemi. Shpirti ka qenë i lirë, nuk ka pasur shef, nuk ka pasur telefon, nuk ka pasur eksperienca bobo, këtu atje ti duhet t'jesh bukur, duhet të rish drejt, futësh barkun se po del fotografi. Ti natyra nuk t'i kërkon këto. Natyra të kërkon vetveten. Të do pa kushte dhe normalisht kur je aty ti je i lumtur. Nuk ka njëri aty vërdall. Do dalin në izog, do dalin dhe në gjarpër, po prap gjarpër nuk të pickon, nuk e ngacmon. Pra kjo është marrëdhënia me natyrën dhe nuk ka marrëdhënie më të bukur se kaq. Je ndjerë pa kuptuar në fakt nga njerëzit? Po, po, shumë herë. E çuditshme. Sa herë dhe çmendur, po s'ka gjë. Nuk ka shritur numri të çmendur.
Shëritur numri të çmendurve pa diskutim. Shëritur dhe poritet, patjetër, edhe njerëzit që ndrojnë gjëra të tilla. Në unë në fakt nuk jam një nga këto njerëzit sepse mua do më mjaftonte një shtëpi në det, për mua deti është e lidh më shumë me detin. E lidh me natyrën. Natyra për mua është deti dhe pastaj çdo gjë tjetër, mali sigurisht, po deti është i pari. Nuk e kam bërë ndonjëherë sepse unë besoj në yoga dhe në meditim janë të ndarë, janë dy kategori qoftë praktikash, për ata që quhen murgjër, që heqin dorë nga jeta e vërtet, këtë që thatë juve, dhe që shkojnë në majtë malit dhe meditojnë atje për gjithë njerëzimin, sepse mendohet që dikush që mediton ngre gjithë vibracionet dhe letëson vuajtjen e gjithë njerëzve dhe të neve që mund mos ta dimë dhe jetojmë qytet. Uni përkas kësaj grupi tjetër të atyre që quhen householders, njerëzve të zakonshëm, njerëzve të vërtet, edhe yoga që bëjmë në studio, në, domethënë në klasat tona është e tillë, është për njerëzit e zakonshëm. Është për njerëzit që kanë një punë, është për njerëzit që kanë familje, është për njerëzit që kanë probleme të vërteta dhe që jetojnë kudo që jetojnë, nuk ka rëndësi se jo të gjithë jetojnë në Tiranë. Dhe ideja është përdorimi i jogës dhe i meditimit që të ta bëjë jetën të durueshme, të ta bëjë jetën pak më të lehtë dhe pak më të mirë. Ti ideja nuk e kisha menduar menduar, rasti vetëm thjesht për një eksperiencë, për të shkuar në një vend, për të qenë atje një muaj, për të marrë një eksperiencë ndryshe, se pa diskutim që merr një eksperiencë ndryshe dhe të qenurit me vetveten, ta jep në fakt eksperiencë, por arsyeja pse nuk e kam bërë dhe nuk e mendoj me të vërtetë të shkoj diku dhe të lë gjithçka është sepse gjithçka do merrte më shumë vlerë nëse ato që un përjetoj të mund ti ndaj me të tjerë dhe të mund ti japë dhe atyre të njëjtën ndjesi që un kam, edhe pse nëpërmjet fjalëve, po të paktën të ndikoj për të përmirësuar të tjerëve jetën, nëse mua më është përmirësuar në atë nivel. Edhe për këtë arsye nuk do doja të largohesha. Po një meditim të mirë për shembull e lidh më shumë me bregdetin, siç tha Lea, apo me malin, si Fleura? Me bregdetin. Me bregdetin e lidhim më shumë, sepse mendoj të paktën, me sa kam vënë re në meditim, në klasën e jogës, në fund në meditim, të gjithë kanë rezultate më të mira të meditimit, të përqëndrimit, si me thënë të ndjeshmëris gjatë meditimit, kur pjesë të tyre janë momentet e imaginimit që të qëndrit në detë. Është shumë e thjeshtë dhe ndoshta për shkak sepse ne kemi më shumë eksperiencë të kaluar të pushimet në det sesa në zonën e mendjes. Po, dhe në hipnoterapi për shembull te pacientët, kur i themi imagjinoni vendin tuaj të preferuar të relaksimit, më shumë është breakdeti sepse është lidhet me pushimet që ne kemi më tepër. Do të thoshë nga pavetdijshmi, është edhe kontakti kur ke qenë në barkun e nënës, sepse është na aty jemi të mbështjellë nga uji, pra ti e ndjer mirë dhe kjo është gjë e bukur. Dhe sa bukur ëmbël flisni ju të jogë. Ishte kënaqësi që në këtë ditë fundjavë të bënim dhe të zhvillonim të bisedë së bashku, duke besuar që kemi transmetuar këto energji të duhura për fundjavën. Ju falenderoj për prezencën, edhe bisedën dhe dashurinë tuaj me jogën që ndam sot së bashku. Do të shkojmë në disa ujëra nota muzikore që i përshtaten i rin jogës, tek xhazi, tek festivali Ballkanik i Xhazit që do të zhvillohet me datë 29 30 do të jemi me maestro Gent Rushin dhe bandin me cilin ai do të marr pjesë aty pas publicitetit.